Kryesia e Këshillit Bashkiak të Tiranës rrëzoi të dyja kërkesat e opozitës për mbledhje urgjente të Këshillit Bashkiak që do të shërbente si interpelant me Rion Velien, si dhe kërkesën për komision hetimor që do të auditonte buxhetin e bashkisë. I paraqitëm një shkres me 21 firma këshilltarësh bashkiak, që do të thotë 1/3 e këshilltarëve të bashkisë Tiranë, me firmat e opozitës, 7 forcat ndryshme politike të bashkuara bashkë, sepse kundra korrupsionit që ndrojmë gjithë bashkë, dhe me njëherë u diskutu artifica, jo kjo do të diskutohet në një mbledhje tjetër. Pra, urgjenca në bashkinë Tiranë nuk është vjedhja 10 milionave euro. Urgjenca në bashkinë Tiranë nuk është çështja që këtu e gjithë puna e bashkisë është ndalur. Ne do vazhdojmë të kërkojmë seancën e posaçme, që kemi kërku brënda ligjit me 21 firma këshiltarësh, vetëm me votat e opozitës, vetëm me firmat e opozitës. Partit e opozitës refuzojnë që të bëhet transparents në këtë bashki. Thelbi këtu është, a duen, a do kryesia e këshillit bashkiak, këshillit bashkiak, po edhe kryetari i bashkis, të distancohet nga vjedhjet. Me sa duket nuk duan distancohen, sepse me sa duket vjedhja është nga lartë poshtë. Dhe këtu me pak fjalë, mesazhi që u dha ishte ky. Drejtorët janë në burg, vjedhja do vazhdojë. Sepse nëse drejtorët do shkojnë në burg dhe qëllimi do të ishte për t'i dhënë fund vjedhjes, do të ishin mbyllur shtigjet. Dhe ngritja e një komisioni hetimor do na jepte mundësinë që të shikonim kush janë këto shtigje që janë shfrytzuar dhe si mund të mbyllen këto shtigje.